do të shohim ushtrime mbi frymëmarrjen qelizore. Pasi pam konceptet kryesore në lidhje me këtë proces të rëndësishëm për qelizën, që i siguron qelizës energjinë pa të cilën ajo nuk mund të jetojë, ne do t'i zbatojmë këtë njohuri në disa ushtrime kryesore. Ushtrimi i parë, përcaktoni rolet që kanë në frymëmarrjen qelizore. A, NADH. Çfarë roli ka kjo molekul në frymëmarrjen qelizore? NADH-ja është një molekul që prodhohet në të dyja fazat, mund të themi në fazën e glikolizës, edhe të ciklit të Krebsit të frymëmarrjes qelizore, dhe që shërben si transport energjie, elektronesh dhe protonesh. B. Koenzima A. Edhe kjo molekul ka rolin e saj në frymëmarrjen qelizore. Ajo lidhet me grupin acetil dhe formon acetil koenzimën A, që është lënda nistore e ciklit të Krebsit. C. Oksigjeni. Çfarë roli ka oksigjeni në frymëmarrjen qelizore? Ai është elementi kryesor që formon molekulën e ujit gjatë këtij reaksioni. Ne përmendëm që oksigjeni lidhej me protonet e hidrogjenit, pasi ishte kthyer në anion dhe formon molekulën e ujit. Ushtrimi i dytë. Tregoni sa ATP janë përdorur dhe sa janë prodhuar për çdo molekul glukozë në fazat e frymëmarrjes qelizore. Shikojmë tabelën. Tabela ka tre kolona. Në kolonën e parë kemi shënuar fazat e frymëmarrjes qelizore. Në kolonën e dytë, molekulat e ATP-s të përdorura në frymëmarrje. Dhe në kolonën e tretë, molekulat e ATP-s të prodhuara në këto faza përkatësisht. Faza e parë, glikoliza. Sa ATP përdor qeliza në fillim të glikolizës? Përdorte 4 molekula ATP. Dhe sa prodhon në fund? Prodhonte, themi 2 molekula ATP, sepse 2 ATP harxhoheshin. Kështu që bilanci energjetik është 2 ATP. Cikli i Krebsit, a prodhohet ATP? Patjetër që prodhohet. E shënojmë prodhohen 2 molekula ATP në ciklin e Krebsit. A harxhohet energji e ATP-s në këtë fazë? Jo, nuk harxhohet. Kalojmë tek faza e tretë, fosforilimi oksidativ. A harxhohet energji në këtë fazë? Jo. A prodhohet energji në formën e molekulave ATP-s? Po, dhe ishin 34 molekula ATP që prodhohen në këtë fazë. Dhe po të bëjmë bilancin energjetik, shikojmë 34 ATP në fosforilimin oksidativ, 2 ATP në ciklin e Krebsit dhe 2 ATP në glikolizë, gjithsej 38 molekula ATP që dalin nga zbërthimi i një molekule glukoze gjatë frymëmarrjes qelizore. Kalojmë në ushtrimin e tretë. Plotësoni tabelën me substratet për frymëmarrjen përkatëse. Në dy kolona, kolona e parë është shënuar substrati, kolonën e dytë koeficienti i frymëmarrjes, që e shënojmë me RQ. Atëherë, sa është ky koeficient i frymëmarrjes për glukozën, kur si substrat shërben glukoza? Koeficienti i frymëmarrjes ishte 1, sepse ne thamë që në rast se si substrat i reakcionit është glukoza, atëhere, çliroheshin 6 molekula dioksid karboni dhe thitheshin 6 molekula oksigen. Raporti i tyre dilte 1. Për yndyrnat, koeficienti i frymëmarrjes është 0.7 dhe për proteinat, koeficienti i frymëmarrjes është 0.9. Le të kalojmë në ushtrimin 4. ATP-ja është A. Sakarid, B. Triglicerid, C. aminoacid, D. nukleotid. Gjatë shpjegimit, ne sqaruam që ATP-ja është një lloj nukleotidi, i ngjashëm me nukleotidet e ARN-s, sepse
përmban të sheqerin ribozë. Prandaj, ne me të drejtë mund të themi që pohimi i sakt në këtë ushtrim është pohimi D. ATP-ja është një lloj nukleotidi. Ajo nuk është sheqer, nuk është yndyrë, siç janë trigliceridet, nuk është as protein që janë aminoacidet. Ushtrimi 5. ATP-ja. A. Përdoret vetëm nga qelizat shtazore. B. Mbart energjin nga reakcionet e shpërbërjes. C. Shërben për punë kimike dhe mekanike në qelizë. D. Alternativa B dhe C. Atëherë, e saktë është pika D. Alternativa B dhe C. Pse nuk e pranojmë alternativën A? ATP-ja përdoret vetëm nga qeliza shtazore? Jo, sepse ATP-ja përdoret dhe nga qeliza shtazore dhe nga qelizat bimore. Ndërsa B-ja dhe C-ja janë pikërisht alternativat e sakta. ATP-ja mbart energjinë nga reaksionet e shpërbërjes për ta çuar në reaksionet e sintezës. Dhe ATP-ja shërben si burim energjie për gjithë proceset që kryen qelizat.